Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Për të gjithë ju që hani çdo mëngjes djath, kemi një lajm të mirë. Shkencëtarët pohojnë se ngrënia 40 gram djath çdo ditë është mjaftueshme për të ulur edhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe goditjeve në tru. Këto gjendje për zemrën vijnë nga një analizë e 15 studimeve që kanë vëzhguar analizat efektive të marrjes së djathit në rrezikun kardiovaskular. Bashkautori i studimeve në Departamentin e Ushqyerjes dhe Higjienës në Ushqimin dhe Shkollën e Shëndetit Publik të Kinës ka arritur në përfundimin se djathi është padyshim një nga ushqimet tona të preferuara, përmban lëndë ushqyese që janë të dobishme për shëndetin. Të tilla janë kalcium, zinc, vitaminën A dhe B12, por ka edhe shumë yndyrë të ngopur të cilat mund të rrisin nivelin e kolesterolit. Kjo nga ana tjetër rrit rrezikun për zemrën dhe goditje në tru. Studimi gjithashtu tregon se djathi mund të ketë efekte kundër në shëndetin kardiovaskular. Rreziku i zemrës redukton deri në 80%. Në total, 15 nën studime përfshin më shumë se 200.000 njerëz. Efektet e konsumimit të djathit u analizuan gjatë një dekade. Shumica e studimeve përfshinin individ që nuk ishin sëmundje kardiovaskulare në kohën e studimit. Analizat tregonin se në krahasim ata që hanin shumë pak djath, ata që hanin normalisht kishin deri në 18% më pak gjasa për të zhvilluar sëmundjet kardiovaskulare dhe në 14% më pak gjasa për të zhvilluar sëmundjet koronare të zemrës dhe në 10% më pak gjasa për të pasur një goditje në tru. Shkencëtarët raportojnë se këto rezultate ishin më të forta të ata pjesëmarrës të cilët konsumonin rreth 40 gram djath çdo ditë. Si përfundim, ata shkruajnë: "Kjo analizë studimit shpjegon gjithashtu se një racion djathi çdo ditë mund të ofrojë benefite për shëndetin tuaj kardiovaskular, duke mbajtur zemrën tuaj më të shëndetshme." Përbërja ushqyese e djathrave ndryshon në mënyrë të konsiderueshme nga lloji i tyre. Sa më shumë djath i drenazhuar dhe i presuar, aq më shumë është i pasur me vlera ushqyese si proteina, lipide, kalcium, djathra, të cilët përmbajnë 80-30% protein, 11-39% yndyrë, ku shumica të cilave janë të ngopur, 140-1200 mg kalcium për 100 gram, vitamina të grupit B, një sasi të vogël të vitaminës A, që ndryshon në varësi të natyrës të qumshtit, si dhe në bazë të sezonit të përgatitjes së djathit, sodiumi. Djathrat nuk përmbajnë karbohidrate, por ato konsumohen zakonisht me bukë, duke u rikthyer ekuilibrave, duke që nëse kjo e fundit është e pasur edhe me karbohidrate. E kush nuk e do djathin? Shqiptarët e konsumojnë atë gati-gati në çdo vakt. Një fetë djath e shëndron edhe sallatën ose vaktin më të keq në një vakt shumë të shishëm dhe shumë të efektshëm për shëndetin. Djathja në të kaluarën ka qenë nga produktet e bulmetit më të rekomanduara nga mjekët. Kjo për shkak të vlerave shëndetësore që ka ofruar shëndetit të njeriut dhe mënyrës se si përgatitet. Por e kishit menduar ndonjëherë se kur është koha më e mirë për të marrë të gjitha vlerat e tij? Duke qenë nëse është një nga produktet që konsumohet gjërë, nuk është e mundur gjatë të cilit vakt djathi ka potencialin e ti më të madhë. Si pas të dhënave, mëngjesi është vakti më i përshtatshëm kur trupi ynë përfiton më shumë nga vlerat e djathit të bardhë. Në këtë video do të tregojmë listën e arsyeve përse djathi bardhë duhet të konsumohet vazhdimisht në mëngjes. Ai është shumë i thjeshtë për t'u tretur. Si pas të dhënave, djathi bardh është produkt i bulmetit që organizmi ynë mund të atresë në mënyrë më të lehtë. Falë strukturës të ti, enzimat e stomakut arrinë të shpërbëhen shumë më shpejt, dhe në të njëjtën kohë, lehtësohet dhe përthithja mineraleve që ai përmba. Një vlerë tjetër është se duke qenë se ka anti-inflamator, ai ndihmon edhe në tretjen e të gjithë problemeve që janë si pasojë e intolerancës ndaj produkteve të bulmetit. Djathi ka përqindje më të ulët të yndyrës. Djathi bardh ka 21 gram yndyrë në çdo 100 gram, duke e quar këtë në produkt shkallën më të lartë klasifikimeve të ushqimeve mirëbërëse.
Nëse ky djath konsumohet në mëngjes nga personat që kanë probleme me kolesterolin, ai ndihmon në ruajtjen e një ekuilibri të shëndetshëm të përtitjes së yndyrës gjatë gjithë ditës. Ai është një burim i mirë i proteinave. Përveç sasive të konsiderueshme të kalciumit, djathi i bardhë përmban edhe proteina. Të gjithë ekspertët dhe mjekët këshillojnë këdo që mëngjesin ta pasurojnë me sa më shumë proteina. Nga një ranë t'i japin organizmit ton më shumë energji gjatë ditës dhe nga ana tjetër t'i jenë jetësor për shëndetin e muskujve. Ai është plot me vitamina. Djathi i bardhë është i pasur me vitamina të rëndësishme siç janë B6, vitamina A dhe fosfori. Vitamina B6 ka një funksion thelbësor për metabolizimin dhe formimin e qelizave të reja. Ndërko vitamina A, falë antioksiduesve që përmban, lufton të gjitha radikalet e lira. Fosfori, i fundi në rallë po jo nga rëndësia, është një mineral që gjendet në secilën qelizë të organizmit tonë. Ai ndihmon stomakun të ruajë ekuilibrin e acidit, të bashkëveprojë me kalciumin, të rigjenerojë dhe të ndërtojë qelizat kockore që rriten dhe jetë gjatësinë e organizmit. Këto vitamina dhe minerale, nëse konsumohen në mëngjes, arrinë të ruajnë në organizëm dhe të kryejnë funksionin e tyre për gjatë gjithë ditës. Djathi i bardhë është produkt ideal për shëndetin e aparatit tretës. Ai përmban një numër të lartë të probiotikëve, të cilën ndikojnë në përmirësimin e funksioneve të stomakut, por jo vetëm kaq. Ato ndihmojnë në shëndetin e kockave. Duke qenë se djathi i bardhë prodhohet nga qumshti i lopës, deles dhe idhis, është burim më i mirë i kalciumit dhe i kaliumit. Nëse ai konsumohet në mëngjes, trupi përfiton nivelet e duhura të këtyre mineraleve. Andaj përfitoni nga rasti dhe konsumoni atë në mëngjes. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Djathi i bardhë është një lloj djathi për të cilën në botë nuk flitet shumë. Në vendin tonë, si në vendet e Mesdheut, djathi i bardhë është ai i cili i jep lezetin ushqimit. Sipas një artikulli, djathi i bardhë ose feta siç referohen tuaj, është djathi me më shumë vlera ushqyese, gjithashtu dhe më i shëndetshmi. Përveç vlerave të pakundërshtueshme ushqyese, ky lloj djathit duket se ka dhe shumë veti të tjera të cilat e bëjnë atë shumë të shëndetshëm. Ja disa prej tyre. Madje, ai mund të ofrojë të gjitha benefitet që mund të konsumohen nga të gjithë. Madje edhe nga ta persona që kanë intolerancë ushqimore kundrejt ushqimeve, sidomos qumshtit të lopës ose të bagetive të tjera. Mos harroni se, faktin që djathi bardh nga i bagetive të ndryshme ka shije të ndryshme. Djathi na ndihmon që të bijem nga pesha. Djathi feta përmban sasi aminoacidesh të cilat ndihmojnë në tretjen e ushqimit nga metabolizmi. Gjithashtu vitaminat që ky djath përmban ndihmojnë në rritjen e imunitetit kryesisht tek fëmijët e vegjël. Ai është i pasur me proteina. Nuk ishte se si të ndodhte ndryshe. Një djath kaq i mirë sigurisht do të ishte i pasur edhe me vlera proteinike. Për më tepër, përdorimi i djathit të bardhë të diabetikët për shkak të proteinave që ai përmban ndihmon në prodhimin e insulinës nga trupi jonë. Kalciumi. Sigurisht që djathi i bardhë është i pasur me kalcium, i cili është një komponent shumë i rëndësishëm për kockat dhe muskujt e njeriu. Prandaj është shumë e rëndësishme që ta përfshini djathin në regjimin tuaj ushqimor, për shkak të vlerave që ai ofron në shëndetin tuaj. Djathi është një nga zgjidhjet më të mira për të konsumuar vazhdimisht në vakte të ndryshme të gatimeve. Përfitoni nga rasti dhe e përfshini atë në regjimin tuaj ushqimor, sidomos në vaktin e mëngjesit. Si që është theksuam edhe me herët, duke konsumuar djathë dhe vazhdimisht, do të keni më të lehtë të përmirësoni edhe performancën e punës së zemrës suaj, dhe jo vetëm kaq, por edhe të imuniteti. Djathi ofron vlera mjaft të mëdhaja të shëndetit tuaj të përgjithshëm, andaj mund ta zgjidhni atë të cilin nuk mund të përmbajë yndyra të larta. Djathi mund të përdoret në sallata të ndryshme, në gatime, madje edhe në recetën tuaj më të preferuar. Përfitoni nga rasti dhe përfshini djathin duke konsumuar vazhdimisht në vakte tuaja të ndryshme. Djathi i jep lezetin tavolinës suaj, dhe si që dim në shqiptarët, ai është gjëja kryesore në tavolinat tona, dhe kjo për shkak edhe të çmimit të tij mjaft të favorshëm. Djathin mund ta gjejmë në forma
dhe madhësi të ndryshme, madje edhe në shije të ndryshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.